Zgjedhjet e jashtëzakonshme në Serbi, të cilat do të mbahen në 17 dhjetor, nuk po shihen si shpresëdhënëse. Koalicioni Aleksandar Vučić, aktualisht presidenti i Serbisë, me të dënuarin për krime të luftës Vojislav Šešelj, është kritikuar ashpër, madje para lajmëron edhe luftra. Bojan Pajtić, profesor universitar i drejtës në Serbi, kishte deklaruar se ky nuk është vetëm koalicion, por një ribashkim i politikanëve radikal në Serbi. Ky është vetëm një koalicion teknik, në thelb, ky është një ribashkim i radikalëve. Vuç dhe Nikolish u largua nga partia radikale serbe vetëm sepse ishin të bindur se Sheshëri nuk do të kthehej nga Haga në këmbë, deklaroi Pajtiç. I është kryeministri i Vojvodinës pra Pajtiç vlerësoi se sa herë që këta tre politikanë kanë qenë së bashku, Serbia ka hyrë në luftë. Pajtiç e përmendit dhe Tomislav Nikolish, ish presidentin e Serbisë dikur bashkëpunëtor i afërt i Një njeri nuk i ndryshon as let bindjet e tij themelore, pas moshës 40 ose 50 vjeçare dhe më shpesh nuk i ndryshon ato fare. Problemi më i vogël se radikalet e bashkuar do të garën së bashku për votat. Êshtë një problem shumë i madhë nësa ta fillojnë të ndjekin për sëri kroatët, hungarezët, boshnjakët, shqiptarët dhe antartë të komunitetetve të tjera komptare. Sa e që këta tre kalorës të apokalipsit, ishim bashkë këj vend tynte në luftra dhe humbi luftra, duke jetuar disa nga vetet më të vështjarë të historisë të ti, shtoj pajtiqë. Për treshen e politikanve ka folur dhe analisti politik Skëndar Mulliqi, i cili thosë se rethanat kanë ndryshuar, por nuk kanë ndryshuar redikalat në Serbi. Si pas tiga ta janë njës pa fije morali, shëvenisë e bëmodhejnë të orientuar kundër shqiptarve.